e nderuara nënkryetare e Kuvendit të Republikës Shqipërisë, Zoja Vasilika Qytësi. Të nderuar kolegë, të nderuar dhe të dashur shqiptarë që në ndiqni këtë seancë plenare kudo që jeni, brenda dhe jashtë atë tonë. Jemi sot në këtë seancë plenare për të votuar shkarkimin ose jo të presidentit të Republikës. Sipas meje, presidenti ka kryer shkelje të rënda të Kushtetutës, si garanti i Kushtetutës që është presidenti i Republikës, duke thënë 88.3 dhe 92.h të saj. Presidenti në fund të prillit 2021 është vënë ndjeni nga unë si përfaqësues i Partisë Bashkim Popullor i Pensionistëve dhe deputet i Kuvendit të Shqipërisë, si nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk është kryer detyrimi ligjor i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të votuar për të zbatuar në 24.4 i Kodit Zgjedhor, gjatë që do të bëjnë mundur që zgjedhjet 25 prillit të jenë antikushtetuese. Se nuk do të mund të votojnë rreth 1.700.000 emigrantë në këtë mënyrë sipas në 160.1a të Kodit Zgjedhor, këto zgjedhje të 25 prillit 2021 do të jenë të pavlefshme, në këto kushte presidenti duhet të firmosë dekretin e shtyrjes zgjedhjeve të 25 prillit 2021, gjatë që nuk pranoi ta bëjë. Presidenti nuk ka pranuar të firmosë dekretin e shtyrjes zgjedhjeve të 25 prillit 2021, duke mos qenë kështu garanti i Kushtetutës, duke i mohuar të drejtën e votimit e emigrantëve rreth 1.700.000 votuesve të Republikës Shqipërisë. Gjatë që bën shkelje shumë të rënda nga të gjithë shkeljet e presidentit, dhe ne për këtë shkelje të rëndë duhet shkarkohet. Presidenti me paramendim dhe me dashje e ka leju të gaboj Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në zbatim të Kodit Zgjedhor për zgjedhjet e 25 prillit 2021, gjatë që bën shpërdorim detyre të presidentit dhe të Ilirian Qelibashit. Këtë veprim presidenti e ka bërë me qëllime të mbrapshta, që të ketë drejt të mos certifikohet zgjedhjet e 25 prillit 2021, se janë bën kundërshtim me Kodin Zgjedhor e janë pavlefshme, se jashtë mohu 1.700.000 emigrantëve e drejta e tyre kushtetuese për të votuar siç thot Kodi Zgjedhor që i kena votuar në këtë parlament. Nëse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të certifikojë zgjedhjet 25 prillit 2021, atëherë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do i lehtësoj pozitën e presidentit në këtë shkelje të rëndë, sa të bëjë që gjykata kushtetuese të mos e shkarkojë presidentin. Duhet të presim deri në certifikimin e zgjedhjeve 25 prillit 2021 nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që të marrën vesh se çfarë do të ndodhë me presidentin, por sot presidenti është në pozicionin e shkeljes së rëndë të Kushtetutës përderisa sot do të bëhet votimi për shkarkimin e tij. Presidenti ka mohuar të drejtën për të votuar emigrantët në bashkëpunim me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe të dy duhet përgjigjen penalisht. Të dy duhet ta dimë të gjithë ne se kanë bërë zgjedhjet 25 prillit 2021 të pavlefshme si mos Kodi Zgjedhor që ka votuar ky parlament. Koalicioni ABOK i drejtuar me drejtues deputetin Kujtim Gjuzi, është drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për mos ardhur pasoja të tilla dhe është anashkalu, nuk janë dhënë përgjigje dhe ne do ta çojmë në gjykatë kushtetuese koalicioni ABOK me drejtuesin tonë zotin Kujtim Gjuzi, do ta çojmë në gjykatë kushtetuese, do t'i dalim zot nipa dhe mesave tona pensionistë, të cilët jashtë mohuar drejta me votu, sepse emigrantëve nuk mund t'i blehet vota. Emigrantët janë bijtë dhe fëmijët tonë në nipat e mesat tona që i kena mpru këtë botë edhe na majnë këtë shtet në kam. Janë ata të cilët nuk i kena lënë me votu. I kemi mohuar të drejtat kushtetuese. Janë veprime që gjatë zgjedhjeve janë bërë veprime të turpshme, ku
pensionistëve që kanë 30-40.000 lekë pension vjetra, jashtë ble vota. Këtyne, janë babalartë e nëna tona që në kanë punu këtë botë, që kanë punu 30 vjetë në kasëm, dhe kanë punu dhe 3-4 fëmijë, dhe kanë 30.000-40.000 lekë pension. Këtyne i blehet vota. Këto kanë këta pasoja. Këtyne i mohet dhe drejta kushtetuese. Ndaj, ne do të bëjmë koalicioni ABO-k, do të bëjmë që është e mujtur, që do të korrigjojmë këtë gabim të madh, ku zgjedhjet e 25 prill 2021 u bën kundërshtim me ligjin, në kundërshtim me kodin zgjedhor, dhe do të jetë gjykata kushtetuese ajo që do të japin ne drejt apo jo për mbrojtjen që do t'i bëjmë neve të gjithë emigrantët, 1.700.000 me emigrantë që janë fëmijë dhe nipat e mesat tona. Ju falenderoj.